Edhe drena, si për 24 orë, nuk ka pasur furnizim me ujë. Banorët janë ankuar, gjithashtu edhe komunarët. E këta të fundi thonë se problemi me furnizim të ujë të pijes është i kahmotshëm, duke kritikuar ushqyesin rajonal Prishtina. Nga kompania rajonale Prishtina thonë se ujë nuk ka pasur në drenas për shkak të defekteve me energjinë elektrike në bivolak, e që gjendja do të stabilizohet gjatë ditës. Ka më shumë se 24 orë që komuna e Drenasit po përballet me mungesë të ujit të pijshëm. E tillë është Nazmi Gjemalaj, banuese në banesat kolektive të Drenasit, e cila thot se ka vështirë të siguroj ujë të pijes. Ajo është detyruar që me shishe të blej ujë në dyqane dhe të shkoj për të mbushur ujë në përlagjet e tjera që kanë puse. Ajo thot se në këto temperatura është e vështirë dhe se ushqimi nuk mund ta përgatisin e as të pastrojnë. Veç me shisha, me konta, me tana të nga. Ke, i kena mu shisha që ty, edhe këtyr s'papije të mëqme, veç për banje. Edhe banorët të tjerë që po përballen me këtë problem, thonë se po detyrohen të shkojnë në përfshatra për të furnizuar me ujë të pijshëm dhe si pastyre reduktimet janë të shpeshta. Është shumë vështirë, temperaturat e larta, momi është me disa sëmja, normal, pa ujë nuk jetohet. Është me tensione, me zamere, me diabet dhe është në 5 kat, lift nuk ka, ujë nuk ka kështë i bërë me kronat. Jetën me një vajzë, është shumë rëmë. Që na jetën në banesa, është nuk kemi bunarë, që me nëzirë, nuk është përë që të është një problem. Shkojmë ma që të bove e marë ma që të prindje, se a i punon atë, banan në lagje këtë në shkajtë u këtërë, atë jeshtë këmë bërë. Komuna e Drenasit ka kontaktuar me kompaninë e ujësjellësit Prishtina, Njësia në Drenas, lidhur me mungesën e ujit edhe nga ta ka marrë përgjigje se arsyeja mungesës e ujit të pijshëm është djegja e transformatorit të energjisë elektrike në bivolak. Si pas zyres për informim, kjo nuk është hera e parë që sidomos gjatë sezonit veror, Drenasi me vend banime mbetet pa ujë të pijshëm e me reduktime të ashpra, por nga Njësia ujësjellësit në Drenas, bashkëpunimi mes komunës dhe ujësjellësit nuk është në nivelin e mirë, madje edhe përgjigjet kur marrin nga ana e tyre për këtë problem të ngritur nga ana e qytetarve, mungojnë arsyet e reduktimeve dhe nuk japin sqarimet e nevojshme. Ndërsa zyrtarja për informim në ujësjellës në një përgjigje me shkrim Arjeta Mjeku, ka thënë se mungesa me ujë ishte jo si shkak i reduktimit të furnizimit nga ana e tyre, por arsye ka qenë ndërprerja e energjisë elektrike në bivolak dhe ka qenë e pamundur të kenë prodhem.